Do të flasim tani për shëndet dhe do të zhvendosemi drejt Kinës për të folur për atë që quhet sindroma e mushkrive të bardha. E parë si një problem që shkon larg Europës dhe larg Shqipërisë, një problematikë që u lidh vetëm me fëmijët në javët e fundit të muajit nëntor, e ka tekaluar tashmë Kina dhe le të themi që është një problematikë shëndetësore që i përket edhe SBA-ve, edhe Europës, të paktën disa pika dhës, edhe pse sipas vendeve respektive ngelet në kuadrin e një periudhe me problematika shëndetësore normale po COVID. Po për të kuptuar se çfarë po ndodh me këtë sindrom misterioze me Kinën, dhe cilat janë masat që ky vend ka marrë pikërisht për fëmijët, do duhet komunikoj me një nga gazetarët që na pret aty. Dhe gazetari që na pret drejt për së drejti në Kinë është kolegu Edison Myrteza. Edison, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes në Tiranë. Mirë dita këtë nga Pekini. Patjetër. Edison, çfarë po ndodh me këtë sindrom të mushkrive të bardha? Duke sikur Kina ka ngritur një alarm për sa i përket, le të themi, këtij problemi shëndetësor që ka prekur vetëm fëmijët duke marrë masat e nevojshme. Por një kat tjetër e ka parë edhe si një problematikë normale, duke qenë se dimri i parë që Kina kalon pas periudhës COVID-19 pa masat e caktuar që ka padur deri tani. E është të vërtetë, në fakt, megjithatë duhet të themi se nuk është se ka nisur tashmë kjo pandemia, po mikroplazma, siç quhet, po të keni mikroplazma. Ekspertët e shëndetësisë në fakt kanë theksuar se ka nisur pikërisht që nga fillimi i muajit tetor dhe jemi thojse në mesin e muajit tetor, pra kemi gati 3 muaj që përballemi me këtë virus. Nuk është lë është një virus i jashtëzakonshëm siç ishte virusi i pandemisë COVID-19, i cili kapi pothuajse të madhe të vogël dhe që nuk la njerëj dhe pikë të globit pa prekur. Por në fakt duket se nuk është shumë shqetësues pavarësisht se spitalet apo qendrat pediatrike, sepse ka kapur nga mosha 0 deri në pothuajse 10 apo 15 vjeç, të paktën kjo është edhe mosha më e prekur dhe pavarësisht se spitalet janë të tembushura edhe ka shumë raste me spitale rajonale, duket se në fakt nuk është shqetësues jashtëzakonisht për ekspertët e shëndetit në Kinë. Kjo sepse ka kapur vetëm një target, ndyshe nga Covidi, pra ka kapur vetëm fëmijët. Ata në fakt e kanë theksuar këtë sepse duke qenë se Kina doli për shumë nga një karantinë shumë e fortë, gati 3 vjeçare pikërisht nga pandemia dhe në një farë mënyre jo vetëm fëmijët apo gjithë nuk është se kishin përballur apo përballen me viruse gjatë kohës që pandemia ndodhe, dhe ndoshta kjo është një arsye tjetër. Në fakt edhe klima, sepse kemi patur një verë shumë të nxehtë këtë vit në Kinë, një verë shumë të gjatë, por edhe vjisht shumë të ngrohtë. Pothuajse edhe një dimër i cili është shumë i ngrohtë, temperatura në Kinë shënon këtu në Pekin shënon rreth 13 gradë Celsius, pra duket se ndryshimet klimatike kanë ndikuar sipas tyre që të kemi një psikoz përse i përket një bashkimi virusish, i si bën të mundo që radhët e fëmijëve apo infektime e fëmijëve në qendrat pediatrike të jetë të mbushura. Nuk është ndritur ndonjë alarm, sepse nuk është kapur, nuk janë kapur të gjitha moshat, nga moshat e 8 apo deri fëmijët, pra ka kapur vetëm targetin e fëmijëve dhe kjo siç duket e ka qetësuar për ta. Është një virus i cili kalon për momentin, megjithatë nuk ka patur shumë shqetësime, është kërkuar madje edhe nga qeveritë rajonale, por edhe nga qeveria shëndore, madje Ministria e Shëndetësisë së bashku me Ministrinë e Edukimit kanë kërkuar që shkollat apo edhe qendrat arsimore pikërisht para universitare të fillojnë pushimet të dimrit disa kohë përpara ditëve të tyre normale, ose të vazhdojnë punën normale, por në momentin që do të shihen se personat apo fëmijët do të kenë temperaturë dhe kollë, këta persona të mos shkojnë për një afat, një apo dy javë në ambientet e institucioneve arsimore dhe më pas të fillojnë normalisht punën e tyre. Pra për momentin, pavarësisht se ka shumë të infektuar shumë persona në Pekin dhe pothuajse gjithë Kinën, gjendja sipas tyre është thjesht një virus për momentin dhe nuk ka asgjë për të shqetësuar. Edison, a ka kërkime të reja apo hulumtime shkencore në zhvillim për të zbuluar shkaqet e mundshme të kësaj pneumonie? Do të thonë, kush është origjina? Në qoftë se gjatë gjithë këtyre viteve jemi mësuar edhe jemi njohur me zbulimet shkencore që janë bërë për të mësuar mbi origjinën e COVID-19, po për këtë pneumonie e cila ka prekur vetëm grupmoshën e fëmijëve në Kinë, e cila po edhe po përhapet dhe po merr edhe për masa të tjera. Dihet nga se ka ardhur dhe a ka ndonjë lidhje me viruset e mëparshme? Nuk dihet për momentin, të gjithë ekspertët janë duke punuar për të gjetur një mënyrë për të parë se çfarë ndikoi pikërisht tek pandemia e pikërisht apo pse ky psionagjin në mikroplazma. Megjithatë, ata kanë theksuar se, siç e thash, për momentin që pandemia 3 vjeçare, duke se është pothuajse një psikoz apo një infektim që ndodh vetëm 3 vjet mbas një pandemie shumë të fuqishme në Kinë dhe pothuajse mosha e vogël është pothuajse përballur me virusa të tjera, të cilët
të gjithë të infektuarit më pashëm, vende të tjera ndoshta e përballur sepse kanë qenë vende më të hapura dhe këto viruse sigurisht që kanë qenë edhe gjatë prezente edhe gjatë Covidit. Është menduar të paktën po thuhet që po punohet në disa qendra shëndetësore, ndoshta po të patë një vaksin pikërisht për të, por siç e thash që është një përzierje e disa viruseve e cila ka bërë të mundu pikërisht pantogjenin, pikërisht mikroplazma, kështu e kanë quajtur pikërisht një underwar apo edhe viruse të tjera të cilat kanë ndikuar. Por nuk dihet ende pse janë pikërisht moshat e vogla që janë infektuar me këto dhe jo moshat e dyta apo edhe moshat e treta. Sepse se thashë pandemia ka pistolloj moshë, por ky virus ka kapur sigurisht vetëm moshat e vogla. Dhe kjo i shqetëson në fakt. Kjo është vërtet shqetësuese, Edison, duhet ta themi. Dhe nëse bëjmë një krahasim me COVID-19, mënyra se si manifestohen simptomat janë të ngjashme sepse masat e marra nga Kina duket sikur janë të ngjashme kufizime, qëndrim në shtëpi në rast se kemi të bëjmë me një fëmijë të infektuar. Çfarë mund të themi për simptomat? Dhe a ka fatalitete? Për momentin deri tani nuk është nga në mënyrë zyrtare nuk është dhënë ndonjë numër fataliteti apo person në gjendje të rënë. Flasim sigurisht të vogla, por mund të them se është një virus që thash që nuk ka patur ndonjë problem shumë të madh dhe nuk është shumë i frikshëm. Megjithatë, mund të them se për sa i përket gjendjes aktuale, mund të nuk është ndonjë gjë e frikshme, përse nëse virusi dhe ata i kanë deklaruar se ekspertët e shëndetësisë kanë deklaruar se është diçka për të shqetësuar se pse pikërisht ky virus ka kapur moshat e reja, moshat e vogla dhe jo moshat e dyta apo të mesme. Ndoshta për shkak sepse njerëzit pothuajse janë të imunizuar tash më mbase me vaksinat e Covidit dhe në një farë mënyrë kanë ndikuar, në një farë mënyrë kjo që njerëzit janë më të imunizuar të mos kenë më shumë presione, mos kenë më shumë publike, por duke pasur parasysh që Kina është një vend shumë i madh, qytetet janë shumë të mëdha, ka një numër shumë të madh banorësh dhe sigurisht që është shumë herë më lehtë për të infektuar dhe për të patur. Për sa i përket simptomave, unë mund të them se simptomat zakonisht faqen me temperaturë e cila nuk shkon më shumë se 39 gradë për një apo dy ditë. Por shqetësimi është se vazhdon me një koll dhe kolla nuk është se është një grip i zakonshëm ku me një aspirin, çaj apo medikament 2-3 ditë mbaron. Kolla vazhdon për disa javë. Dhe sigurisht që shtrimi i tyre në spital, sigurisht marrja e medikamenteve apo edhe mjekimi i tyre vazhdon për një kohë shumë të gjatë. Pra kjo shqetësimi është kolla nuk është se vazhdon disa ditë, vazhdon disa javë. Është një kollë fortë, një kollë e cila ka shumë probleme që si probleme në mushkërinë, ndoshta edhe në trupin e shëndetin e fëmijëve për shkak të moshës së vogël, dhe kjo është ajo që shqetësohet. Për këtë pse kolla duhet vazhdojë një kohë kaq të gjatë? Është disa e vështirë, madje ka patur raste që edhe kolla ka vazhduar për disa muaj pa patur temperaturë dhe gjithta fëmia ashtuar në spitale. Për fat të mirë deri tani, siç e thash zyrtarisht, nuk ka patur. Po flasim, ekziston edhe një herë për të qartësuar, po flasim për fëmijë të vaksinuar në periudhën e COVID-19 apo jo? Sigurisht që pothuajse mbi 95% e popullsisë së Kinës u vaksinuan. Dhe sërish ka këto problematika që ju po na thoni. Sigurisht ndoshta vaksinimi, sepse u deklarua që vaksinimi u bë për një kohë rekord, vaksinat u zhvilluan në një kohë rekord, nuk janë vaksina të studiuara për disa vite dhe sigurisht që ka patur shumë probleme anësore, qoftë me fëmijët, qoftë edhe me moshat e tjera. Por ndoshta fëmijët, duke qenë se janë më pak të janë më tepër të përballur pikërisht me shqetësime, me përjetime të jashtme, ambiente të jashtme, duke luajtur, duke mos patur më tepër kujdes, pikërisht me shëndetin, sigurisht janë edhe më të përballur pikërisht ndaj virusit apo edhe ndaj të ftohtit, edhe me papastërti, sepse u deklaruan që duhet shumë edhe një gjë shumë e mirë, larja e tuarve pikërisht mbajtja e maskave. Madje edhe nëse vendimi i qeverisë për heqjen e maskave pikërisht gjatë kohës së virusit u hoq përfundimisht me vendimin e qeverisë, është deklaruar sërish që maska mund të vendosë sigurisht me dëshirë, por në ambientet arsimore, në ambjente të shkollave, sigurisht në arsimin para universitar, në ambjente në me shumë persona, në ambjente të transportit publik, maska duhet vendosur, jo me dyshim, jo me detyrim, por me dëshirë, për arsye sepse ky virus është pak i fuqishëm, sidomos thash për moshën e vogla, por Kina ka kapur pozicion shumë të madh dhe probabiliteti është shumë më i lartë për të infektuar. Qartë. Edison, si ka ndikuar kjo situatë në sistemin shëndetësor dhe në kapacitetin e pediatrive në Pekin, por edhe në qytetet e tjera të Kinës? A kemi një mbi popullim të pediatrive, apo situata është menaxhuar me sukses? Është e vërtet, ka patur një mbi popullim të pediatrive, të paktën në Pekin. Unë nuk kam arritur dorë që të shkoj zyrtarisht për ta verifikuar këtë, por megjithatë, duke qenë se rastet janë të shumta, është kërkuar që fillimisht të kontaktohet me mjekun personal të zonës apo të komunitetit ku janë përballë me spitalet rajonale,
dhe më pas për të shkuar në spitalet pediatrike të mëdha të Pekinit apo edhe qendrave të mëdha. Kjo sepse numri i personave të infektuar është shumë i madh. Mund të ketë rrezik për të infektuar fëmijë të tjerë apo staf mjekësor në këto spitale pediatrike, pra kërkohet fillimisht një kontakt për të parë dhe gjendja shëndetësore nëse është në gjendje të rënd apo nëse janë vetëm fillimet e pikërisht infektimit. Megjithatë, pavarësisht numrit shumë të madh, është më një mas duke qenë edhe duke patur edhe eksperiencë shumë të madhe të COVID-it, duke se spitalet janë përgatitur pikërisht me gjenda materiale të medikamenteve shëndetësore me gjithë stafin mjekësor, kanë punuar me staf të mbi ngarkuar, ka patur me 3 tune pa ngarkesë nëse më para stafet kanë qenë të reduktuar për arsye sepse ka qenë një grip normal, duke se edhe mjek apo edhe studim mjekësi i cilët nuk janë nga Pekini por që kanë ndodhur pikërisht në mënyrë vullnetare për ndikuar, sigurisht që ka qenë një mbi ngarkesë, por të paktën deri tani për fat të mirë nuk ka patur raste fatale dhe kjo duke se është lajm i mirë. Edison, një pyetje të fundit nga ana ime, duke se si mediat e Tajvanit kanë spekuluar për sa i përket se çfarë fshihet pas sindromës së mushkërive të bardha apo le të themi virusit që ti po na e përshkruan në këtë moment në mënyrë se si prek vetëm fëmijët për shkak të migrakesës që ka patur në pediatri, në spitalet jo vetëm Pekin por dhe mtej. Jemi në kuadrin e një viroze, një virusi, nuk jemi në kuadrin e një epidemie apo pandemie. Nuk kemi patur përdorimin e këtyre fjalëve të paktën nga ekspertët e shëndetësisë në Kin. Jo, për momentin nuk është një epidemi, nuk është një pandemi. Se kjo etiketim kur trëm Kinën, trëm dhe botën më pas. Sigurisht që për fatë mirë, si që thash, falë Zotit më në fund shpëtuam dhe u larguam nga pandemia, duke se edhe pse ka shumë të infektuar, duke se qendja tyre është fare normale për shkak të virusit, rënjes të vaksinimit e tjera, dhe duke se kur infektimi nga COVID tashmë është bërë si një grip normal, ose shumë nga këta persona të cilët janë infektuar nga pandemia, nga pikërisht nga mikroplazma, duke se kur janë persona që thjesht janë të infektuar nga COVID, por duke se kur emërojnë me këtë virus të ri. Unë nuk e di se çfarë media e Tajvanit zakonisht ka thënë për këtë, sepse ende nuk kam parë pas këtij virusi. Kështu u tha, po, në fakt kështu u tha edhe që në momentet e para pikërisht ku nisi edhe pandemia COVID-19, që do ketë probleme, megjithatë mjekët kinezë u deklaruan se mund të jetë një pandemi rajonale, siç ka qenë SARS, i cili shpërtheu nëpërmjet rajonit vetëm në Pekin apo edhe në rajonet e tjera. Pra, ka shumë aludime, shumë theksojnë se mund të jetë diçka e fshehur, por duke qenë se është se ka kapur vetëm fëmijët dhe jo të gjithë botën, siç kapi edhe COVID, duke se shqetësimi nuk është shumë i madh dhe nuk ka patur fatalitete. Pra, kjo është ajo që ekspertët kinezë theksojnë, nuk ka patur gjendje të rënda, nuk ka patur asnjë viktim. Dhe sigurisht që është një sezon veror, thash klima shumë e nxehtë këtë vit, vjeshta shumë e ngrohtë dhe duket se ka ndikuar në një farë mënyrë kjo mos përballje me viruset gjatë kohës së pandemisë dhe kjo në fakt është ajo që i shqetëson të gjithë. E qartë. Edison, ne të falenderojmë për gjithë informacionin që na solle në studio, por edhe për gjithë raportimet që ti na bën akina për të kuptuar se çfarë ndodh me këtë vend kaq largët për Shqipërinë, por që patjetër ka edhe prezencën e shqiptarëve. Faleminderit për kohën tënde. Faleminderit. Faleminderit më pas.